Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot ju kam sjell një recetë për half, por është një recetë shumë speciale, pasi halfën nuk do e përgatisim si që më mësuar zakonisht, por do e bëjmë në një formë ndryshe. Unë shpresoj shumë që të pëlqej, pasi ne në familje e pëlqejmë shumë dhe bëhet me të vërtetë shumë e mirë. Kjo half bëhet e mbushur me krem, por ju po të doni mund të mos e mbushni fare me krem. Megjithatë, lezeti i kësaj hallve është pikërisht mbushja e saj me krem. Prandaj në fillim, para se të përgatisim hallvën, do të tregoj mënyrën se si do përgatisim kremin për mbushje. Për këtë në një tenxhere do hedhim 2 gota gjysmë me qumësht. Tek qumështi edhe 2 lugme miell, si edhe 3 lugme nisështe. Unë kam shtuar edhe 4 lugme sheqer, nuk i kam shtuar më shumë, pasi në fund të mbëlsirës i hidhet edhe sherbet. Por kush dëshiron, mund të shtoj më shumë sheqer te kremi. I trazojmë të gjithë përbërësit derisa të mos ketë më kokrica dhe vendosim tenxherën në zjarr mesatar, derisa të trashet masa e kremit. Gjatë kohës që qumështin e kemi në zjarr, i trazojmë her pas here në mënyrë që të mos na digjet dhe kështu do të veprojmë derisa të shikoni që masa e kremit është trashur dhe ka nisur të lëshojë disa bulca vlimi. Në këtë moment e heqim tenxherën nga zjarri dhe e hedhim me kujdes në një tas të madh qelqi. Tek tasi un kam shtuar edhe 2 lugë me ajk të freskët. Por kjo nuk është e domosdoshme, mund edhe të mos ja hidhni fare ajkën. Në fund fare kam shtuar edhe 150 g gjiz pa krip. I trazojmë të gjithë përbërësit së bashku, derisa të shikoni që kremi është bërë një trajçëm. Mund të mbuloj me qese kuzhine dhe e lëm në frigorifer për disa orë derisa të ftohet mirë. Pasi e kemi përgatitur kremin dhe e kemi lënë që të ftohet, tani do të nisim me përgatitjen e halvës. Për këtë në një tenxhere tjetër do hedhim në fillim 2 gota me sheqer. Më pas, në tenxhere do shtojmë edhe 2 gota me ujë. Mirë është përdorni të njëjtën gotë. Gota që unë kam përdorur është gotë 220 ml. Do e tresim sheqerin mirë tek uji dhe do e lëmë që të marrë valë. Pra të themi do formojmë një sherbet. Ku sherbeti nisë të marrë valë, do heqim gjysmë gote nga sherbeti dhe do e lëmë në anë, pasi do të na duhet në fund fare kur të përfundojmë të gjithë procesin e përgatitjes së halvës. Edhe më pas, tek sherbeti që na ka ngelur në tenxhere, do shtojmë rreth 200 g djath mozzarella. E shtojmë djathin dhe më pas fillojmë e trazojmë me lugë, derisa të shikoni që i gjithë djathi do marrë një formë të një trajçme. Trazimin e djathit do e bëjmë për disa minuta, për të paktën 10 minuta në zjarr mesatar. Në fillim do të përdorim një lugë dhe më pas do përdorim një tel kuzhine, në mënyrë që ta kemi më kollaj për të atrazuar djathin. Djathin do vazhdojmë të atrazojmë pa pushim, deri sa të arrijë në pikën që djathi gjithë është i mbledhur, edhe kur e tërhiqni me telin për lartë, djathi tërhiqet si llastik. Pikërisht në këtë moment, kur djathi ka marrë këtë formë, tani në tenxhere do shtojmë edhe 2 gota me semolina. Semolina ose si quhet ndryshe, irmik ose griz, ose mielli me të cilin përgatiten makaronat. Mjellin semolina do e shtojmë pjesë-pjesë, pra jo që të gjithë një herësh, por duke e shtuar dhe duke e trazuar vazhdimisht. Kur në fund fare kemi hedhur të gjithë mjellin semolina në tenxhere, do vazhdojmë të atrazojmë vazhdimisht halvën. Këtu qëndron dhe pikërisht sekreti përgatitjes së kësaj halve, pra tek trazimi duke e trazuar vazhdimisht pa ndaluar. Duke e trazuar vazhdimisht, por edhe duke e trazuar shpejt e shpejt. Pasi hedhim mjellin semolina, do vazhdojmë të atrazojmë në këtë mënyrë për të paktën 5-6 minuta në zjarr mesatar. Do vazhdojmë të atrazoni derisa të shikoni që gjithë halva tani është ngurtësuar edhe ka marrë formën që na duhet. Në fund fare, do e kuptoni që ajo është gati, pasi halva ka marrë një formë më të ngurtë. Pikërisht në këtë moment, ne kuptojmë që masa e halvës është gati.
Kur e ngrini lart me telin e kuzhinës, do shikoni që halva tërhiqet. Në këtë pikë siç u thash, halvën e keni gati dhe tani mund ta hiqni nga zjarri. Tani pa u ftohur ende halva, do veprojmë shpejt e shpejt dhe në një tavolinë do hapim një qese kuzhine. Sipër qeses do hedhim pak nga sherbeti që u thash në fillim që mund ta ruani në një gotë. Hedhim pak sherbet, këtë e bëjmë në mënyrë që halva të mos ngjitet tek qesja e kuzhinës. Edhe më pas, sipër qeses do hedhim shpejt e shpejt halvën e ngrohtë. E hedhim të gjithë halvën ashtu siç është dhe më pas e hapim me duar. E hapim me duar sa të kemi mundësi dhe më pas sipër saj vendosim një qese tjetër kuzhine, edhe më pas e hapim me tërhollës, siç do të shikoni dhe në video. Pasi e keni hapur në një formë të njëtraqme të gjithë halvën dhe me një trashësi rreth 1 cm, tani do ta heqim qesën e kuzhinës që kemi vendosur sipër halvë. E kemi gati halvën që ta mbushim me krem. Do fillojmë ta mbushim me krem, duke hedhur kremin me një lupë, siç e shikoni dhe në video. Më pas, halvën do e përthyejmë deri në dy rrotullime. Pra jo të gjithë halvën do e mbështjellim në këtë lloj forme, por pasi e mbushim me krem, do i bëjmë një rrotullim dhe më pas një rrotullim tjetër dhe më pas e presim. Të gjithë procesin e shikoni dhe në video. Mirë është që gjatë kohës që e rrotullojmë halvën, të përdorim qesën që kemi shtruar poshtë, pasi kjo na e lehtëson shumë punën. Më pas, halvën e mbështjellim me qese kuzhine. Siç e shikoni dhe në video, në këtë lloj forme do e kemi shumë kollaj që halva të marrë formën që duhet. Pasi halvën, pasi e mbushim, do e vendosim në frigorifer. Kështu do të veprojmë derisa të përfundojmë të gjithë halvën që kemi përgatitur. Diku në total do të dalin 3 ose 4 qese të tilla me halvë, të cilat i vendosni në frigorifer dhe mund të konsumoni sa herë të keni dëshirë. Pasi kemi përgatitur halvën në këtë lloj forme, mirë është ta lëmë të pushojë për disa orë në frigorifer dhe më pas ta servirni. Nëse dikush nga ju do të më pyesë nëse mund të përdori lloj djathi për këtë lloj halve, do të sugjeroja të përdorni vetëm djath mozzarella, pasi kjo lloj halve përgatitet vetëm me këtë lloj djathi. Kjo halvë, në fakt, e ka origjinën nga kuzhina orientale edhe aty përgatitet shumë. Ka me të vërtet një shije shumë të mirë dhe do të shikoni dhe vetë në fund se sa e bukur del edhe për syrin. Pasi halva ka pushuar në frigorifer, tani e keni gati që ta servirni. Mund ta servirni siç është, ose nëse dëshironi, mund ta servirni me pak sherbet sipër, ose nëse doni, i hidhni pak arra ose fistëk sipër. Unë u siguroj që kjo lloj halve del shumë e mirë, edhe është një ëmbëlsirë shumë e mirë, edhe nëse keni mysafir në shtëpi. Pasi jo vetëm që ka një shije shumë të mirë, po ka dhe pamje shumë të bukur. Nëse do e provoni, më shkruani poshtë e komentet edhe më shkruani nëse u pëlqeu apo jo. Nëse u pëlqeu si recetë, mos harroni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë e familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, për më shumë receta të reja, mund të abononi kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.